Janush, mirëmbrëma të gjithëve. Do t'ju sjellim sot historinë më fantastike që keni dëgjuar ndonjëherë. Kemi ardhur sot në fshatin Bardhaj për të prekur me dorë pasionin e një personi. Personazhi ynë po na pret në fushë bashkë me fëmijët për t'ju treguar atë që do të dëgjoni tani. Nisemi. Mirë se gjetur. Si të kam? Mirë. Gëzohem që takoj. Edhe unë, faleminderit. Tu ne kemi hapur ekipin tonë, pra ekipi Këfe Bashkimi, ka lindur pra për vjet fjalës Këfe Bashkimi, që pra të bashkojmë sa më shumë njerëzit, pra pa dallim fejet, pa dallim krahine, gjenie, pa dallim pra pa asnjë dallim, dhe e kemi krijuar që të është 2 vjet. Ervin, tanisim shtruar, i themin e. E para punës të më prezentohesh, kush je? Atë unë quhem Ervin Alushi, jam banor i fshatit Bardhaj. Ke qenë? Futbolist? Kam qenë futbolist, kam luajtur deri në kategorinë e dytë, kam nisur karrierën si trajner dhe në 2017 jam edhe licencuar nga Federata Shqiptare e Futbollit. Ku do stërvitesin këta fëmijë? Tu nuk ka fushë. Çfarë bëri Ervini? E vërtet, fusha ishte një problem shumë i rëndësishëm, sepse në fillim ne krijonim pra një kalçeto dhe shpenzimet ishin jashtëzakonisht edhe më të mëdha. Dhe u detyrova që token që kishim pra këtu tek fusha. Toka ku jemi tani? Toka ku jemi tani. Po? Pra këtu ishte në pemtore. Pemtore? Pemtore dhe unë arrita që ta krijoj fushë, kështu që siç po shihni dhe tani. Pra tu ka qenë pemtore. Ti i shkule pemët? Unë i shkula pemët dhe kjo ishte edhe një tip me babajnë, sepse ai nuk ishte dakord, sepse me ndonë dhe sikur këto pemë nuk do të mbinin për sëri, por arrita ta bindë që ti largoja pemët dhe ti rështoja në një krah. Pra, i ke mbjellur në vend tjetër? Duke hequr pemët, ti hape këto hapsirë për të kërë në fushë për fëmijët e Bardhajt? Pa tjetër, po. Dhe arritën dhe pemët të mbinin dhe sot edhe babaj është i kënaqur, edhe ne me gjithë fëmijët jemi të kënaqur, pra që kemi një fush aktualisht ku mund të zhvillojmë stërvitje. Profesor, që e zgjidhni ju kur pije topi mas fushë? Shqyrë, kena kujshit e mirë, le... Nuk bëjmë lafë. Falë, se s'na bëjmë lafë. Kikur atë e, na canin topi, po të shkote topi në bërë. Normal. Ti e babë Ervinit? Po, për zyrët. Po, mi më si të mu shmenja për të alën Ervinin të heqi pëmët dhe ta këthejmë fush futboli? Po, shë zyrët e në mërë djoli herë menua bëllë zyrët punë, mu djoli a më ndërman. I thoshë ke marë babë, ka të dëllim me shku dëmë, për hotër temë. Ja, po, shhojnë, i thoshë me shgullemi. Po, mi që s'ka thonë me ishë dhe shpinë? Ja, shpinë i kam thonë për zyrët, s'kena ka shkojnë. Me gjitha të ke bërë një veprim të mirë, sepse Ervini ka gjetur pasionin e ti për fëmijët e zonës, ju që ti është krenarë. Edhe ju faleminderit shumë për jush. Janë disa pika ku kryesore është pra që këto fëmijë duhet të mësojnë pra në shkollë, të jenë pra shembull i mirë në shkollë dhe të mësojnë sa më shumë, sepse po nuk mësuan dhe stërvitja nuk është e vlefshme për ta. Dhe në celular, koha në celular të jetë e kufizuar, pra jo të jetë me pa orar, por të jetë me orarë kufizuar dhe në këtë rast në qovë se nuk arrinë pra për të bindur që koha tjetë e kufizuar, këtë fmi duhet ta nërpresi në stërvitje. Pra penalizohen për të marrë pjesë në stërvitje. Jemi në ndërti mësi për të lomave, shpresojmë sa ma shpet. Ervini, ka këtu, në këtë fush, ka për dhe një bibliotekë. Bibliotekën dhe arkën ku mund të, shumë njerëz mund të bëjnë disa donacione në para. Mund të tregosh pak këtë këndin fantastik? Po, e vërtet. Atëherë libraria është pra një krijim që është bërë pikërisht për celularët, për kohën e celularit, që fëmijët të mos rrinë atë shumë, por të kushtojnë kohë dhe librave. Pra këto libra janë shpërndar pikërisht në shumë fëmijë dhe më pas kur kanë ardhur në stërvitje janë pyetur se çka ka pasur libri në të. Pra jo ti e shpërndajmë dhe thjesht mos dim asgjë. Kjo është arka kursimit, ku bashkë me fëmijët kemi mbledhur disa herë, kemi bërë për familjet e varfra, për bamirësinë, por kjo ark
është aktualisht dhe grumullohet për të gjithë fëmijët. Pra atë sa kanë mundësi, pra grumullojmë për aktivitetet ndryshme, për shpenzimet e ndryshme që mund të kemi tek tek. Kjo është banka, banka jo. Kjo është banka. Të gjithë që kanë ardhur kanë vizituar kompleksin tënd. Fushën, fëmijët kanë takuar, pra kanë firmosur nga një firmë tek ky topi dhe është quajtur edhe topi historik. Ku do ta firmosni? Patëshim. Me kënaqësi Ervin. Faleminderit. Dhe siç e dëgjuat për Ervinin, gjithë ky pasion për sportin, për këta fëmijë, për mënyrën si i trajnon, ja kemi arritur qëllimin duke treguar qartë pra këndin e gjithë kuveve që kemi fituar ndër vite Ervin. Po, e vërtet. Po ju pasi për namin këtu. Janë 14 kupa që ne me fëmijët i kemi realizuar për t'i fituar, pra i kanë fituar në turne, në kupat e ndryshme, në organizimet ndryshme. Si e ka zgjidhur Ervini transportin e fëmijëve? Transporti është në fillim, kam pasur një makinë shumë më të vogël që se fugoni, që kam atje, por me atë i transportoja, pra i merre, i qoja në vërshtëpijat e tyre, dhe... Çfarë kërkon Ervini për këtë ekip dhe për këta fëmijë? Çfarë ndihme mund të pretendojë Ervini për të kërkuar? Libraria që duhet plotësuar, sepse nuk kemi shumë libra, dhe të bëhet një librari pak edhe me komode më e madhe. Duhet një raft librash patjetër sepse kemi sa juar vetë. Është vërtet. Bravo Ervin, bravo, nuk e di çfarë të them. Tu bie nata dhe fëmijët janë detyruar të lënë stërvitin, apo jo? Është vërtet, është vërtet. Pra kur arsohet, tu nuk mund të zhvilloj më stërvitje dhe kjo është edhe arsyeja pse ne e largojmë pra dhe i shpërndajmë në vështëpia. Pra sepse okay, koha nuk pret, dielli ka perënduar, kështu që jemi gati për aq kohë sa na ka lënë dielli për të luajtur sot, për të parë një seancë stërvitore. Ti nisim fëmijë sepse po presin aty. Patjetër. Jemi gati? Patjetër. Çuna! Vrap stërvitje. Kena edhe një bluzë, po? E kena dhurat për ju që keni ardhur pra nga ekipi jonë, falinderit shumë. E për tani jemi gati për të mbyllur Ervin, kështu që unë për i drejtojmë fëmijëve me një pyetje, qëfar do më thoni se do ikim tani?